Po, kemi parë një zotim tjetër të kryeministit Kurti edhe gjatë ditës së sotme, duke thënë që nuk do të presin gjatë, do të hiqen barikadat dhe se janë në koordinim edhe me KFOR-in për t'i larguar ato. Mirë do t'ishte që ato të largoheshin, më mirë do t'ishte që ato të mos viheshin fare, por se vjen puna kështu që të shteret kaq energji dhe të jetë kaq sfiduese që të heqen barikadat, e pas tyre pastaj të shteret mjaft energji dhe të kthehen në vend ato institucione, ato heqje si të ushtë një anshme që ndodhen nga pala serbe, dhe një varg procesës që do të duhej të mos kishin ndodhur, në vend se do të kishin po e rikthej edhe njëherë një marveshje përfundimtare, kjo është shumë keq. Sot, madje, e patëm një vlerësim, ju e patë të krerët e shtetit në atë ceremoninë e tyre që mu fiksua jo vlerësimi i tyre. Thanë, Serbia ka minuar procesin e bisedimeve. Dhe kjo është e saktë. Pra, ata e kanë minu procesin, dhe si që dini, ata kanë minu procese vazhdimisht. Po kjo nuk është risi. Një skuadrë e mirë duhet ta ketë një ekip të deminimit, pra do të ketë aftësinë që të mos shkelë mina, që do të ecë tutje për të arritur synimet tona. Pra, kjo nuk është asgjë më tepër, vetëm një shfaqje e paaftësisë totale e këtyre që sot po udhëheqin vendin për ta menaxhu këtë situatë. Mos harojmë, ne nuk është asgjë risi të themi se Serbia është fajtore për këtë gjendje. Ata s'kanë ndryshuar asgjë. Nuk kemi thënë asgjë nëse themi që Vučić është njeriu kryesor që po e bën gjithë këtë farë të lovije për të ikur një marrëveshje dhe përgjegjësive që i ka ai para qytetarëve serb atje. Kjo nuk është risi sepse ai është i njëjti person i regjimit të njëjtë, i një të kaluare dhe një të tashme, pra është një fatkeqësi serbe. Çka do që të themi për atë regjim kriminal, nuk gabojmë, por ne kemi përgjegjësi tona, institucionet tona kanë përgjegjësinë e vetë. Shikoni çfarë u tha pak më përpara. Janë 10 ditë policët të izoluar atje dhe nuk e kemi ditë, nuk e kemi parashikuar këtë gjendje. Po, për këtë dua të pyes pak më vonë, zoti Bajazidi, por barikadat në veri erdhen pas arrestimit të ish policit Dajan Pantej, i cili dyshohet për sulm ndaj Komisione Komunale Zgjedhore, po ashtu erdhen barikadat edhe pas dorëheqjes së serbëve të Kosovës nga institucionet e Kosovës. Ku sipas jush, pra, gaboi Kosova, qeveria e Kosovës? Shikom, tash e para